8 nëntor 1941, në Tiranë u themelua Partia Komuniste, e cila do të drejtonte Shqipërinë për 45 vite me radhë, duke zënë një peshë të pazakontë në historinë e kombit tonë. Partia e Komunistëve Shqiptar nuk rezulton të ketë qenë një prodhim krejtësisht autokton. Ajo përbëhi nga Shqiptarët, por tutorët dhe drejtuesit e vërtet ishin dy komunist jugoslav, të mirënjohurit Dušan Mugosha dhe Miladin Popovic. Historia thot se falëndihmës dhe kontrollit nga jugoslavët, qysh në hapat e parë të saj, sidomos pas krijimit të formacioneve të para antifashiste dhe nisjes së rezistencës armatosur, Partia Komuniste Shqiptare i ka bërë të gjitha lëvizjet e nevojshme për të pastruar rrugën drejt pushtetit. Fal këtyre llogaritjeve eksakte, në nëntor të vitit 1944, menjëherë pas largimit të autokolonës së fundit gjermane, i gjithë pushteti do të ishte i komunistëve. Edhe pse i kopjuar akoma më larg nga Bashkimi Sovjetik i Josif Stalinit, historia thotë se shqiptarët edhe modelin e ndërtimit të shtetit e kanë marrë të gatshëm si parafabrikat. Si të mbillej në një terren të begat, ky sistem do të instalohej dhe bënte vend edhe mes shqiptarëve. Kështu, me shpejtësi, madje qysh në agun e ditëve të para të çlirimit, në vend do të instalohej diktatura e proletariatit, që do të propagandohej si diktatura e shumicës mbi pakicën apo diktatura e pjesës revolucionare mbi atë reaksionare. Por që e zhveshur lakuriq, nuk ishte më shumë se diktatura e komunistëve mbi kundërshtarët e tyre politik. Sistemi komunist që u instalua në Shqipëri ishte një sistem shoqëror krejt i ndryshëm nga ai që njihnin shqiptarët. Komunistët trumpetonin një rend shoqëror ku të gjithë do të ishin të barabartë, pa njerëz të pasur dhe njerëz të varfër. Ata shtetëzuan gjithë ekonominë dhe kolektivizuan bujqësinë. Ja dolën banë të kishin një farë suksesi me ndihmat ekonomike sovjetike në vitet 1950-1960, dhe sidomos me ato kineze në vitet 1960-1975. Por, në momentin kur mbetën vetëm dhe nisën të propagandonin ndërtimin e socializmit me forcat tona, pan se kishin bërritur në buzë të greminës. Por si u orientuan shqiptarët drejt komunizmit? Cilët ishin individët apo organizatat e para me tendenca komuniste? Kush financoi? Ku u trajnuan? Dhe si u përgatit shtrati për themelimin e partisë komuniste? Rindërtuar më së shumti për herë të parë në këtë libër të historianit Kastrio Dervishi, historia e fillesave të futjes dhe shfaqjes e ideve komuniste në Shqipëri rezulton të ketë qenë pothuaj e panjohur. Cituar një studiues kosovar, i pari shqiptar i njohur që është përballur dhe ndikuar nga idetë komuniste bolshevike ka qenë Hasan Prishtina. Ky në vitin 1917, indikuar nga dy revolucionar bulgar,
ka drejtuar në Vuçitern një njësit revolucionare të stilit bolshevik, të quajtur Partizanskaja Rota, në Shqip Kompania Partizane. Ndërsa Koço Tashko, një nga shqiptarët e parë që përqafoi dhe ju përkushtua totalisht ideve komuniste, në ditarin e vet ka shkruar se ndikimi këtyre ideve në shoqërinë shqiptare ishte bëri mundur nga një varg ngjarjesh. Tashko liston si shumë të rëndësishme demaskimin prej Vladimir Ilich Leninit të vendimeve antishqiptare të traktatit të fshehtë të Londrës të vitit 1915. Vrasja në Paris të kryeagjentit të imperializmit Esat Pasha Toptani, rolin e Bajramcurit, Shoqërin Bashkimi të themeluar nga Avni Rustemi, si dhe kryengritjen e qershorit të vitit 1924, njohur nga historiografia komuniste si Revolucioni Demokratik i Qershorit. Organizata e parë, element të së cilës do të vendosnin lidhje me sovjetikët, do të ishte Komiteti Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, themeluar në mesin e vitit 1918, me qendër në Shkodër. Ndërsa njeriu që do të këmbente mesazhe dhe takohej me përfaqësuesit sovjetik në Vienë të Austrisë, do të ishte pikërisht Bajram Curri. Duke besuar se Bashkimi Sovjetik do të rregullonte problemin e kufive etnik të shtetit shqiptar, Bajram Curri dërgon një letër në emër të popullit shqiptar, duke i kërkuar Rusisë bolshevike paqësimin e drejtë, bujar dhe të vërtet të Ballkanit. Por idet komuniste depërtojnë edhe në parlamentin shqiptar të fillim viteve 20. I laureuar për drejtësi në Itali dhe njëkohësisht i pranuar si antar i Partisë Socialiste Italiane, deputeti Stavro Vignau, gjatë debateve parlamentare, nuk linte rast pa u shfaqur me idetë e tij socialiste. Përgjithsesi, shumica deputetëve shqiptar të kësaj periudhe e listonin komunizmin si një farë të keqe. Edhe në fakt, në seancën e datës 4 shkurt të vitit 1924, ka një moment që teston bindjet e deputetëve shqiptar. Kjo u provua kur deputeti Rauf Fico kërkoi të mbahej 1 minutë zi për nder të presidentit amerikan Wilson dhe kjo u realizua. Ndërkohë që deputeti tjetër, Yashar Erbara, i cili kërkoi të mbahej 1 minutë zi për vdekjen e Vladimir Leninit, sipas regjistrave të bisedimeve të kuvendit kushtetues, nuk ja doli mban. Por për habi, kinematografia komuniste në këtë film ndërton një version krejt të falsifikuar. Lenini ishte i vetmi që shpalli potrisht intrigat e fuqive të mëdha mbi kurizin e Shqipërisë. Që janë këto historira? Se të mos i përmendin. Mos duhet vërtetojmë se midis nesh ka njerëz të shitur tek fuqitë e tjera? Për principet e larta njerëzore, duhet që me një respekt të thellë të zihet në gojë emri i tij. Kemi për detyr të propozojmë 5 minuta heshtje në shenjë hidhërimi për vdekjen e tij. Duhet pranuar se në këto kohra idetë komuniste, me gjithë orientimin e ndryshëm të shumicës dërmuese të shqiptarve, ishin në modë dhe rjedhimisht të pashmangshme. Kështu, e themeluar qysh në tetor të vitit 1922, idet komuniste do të gjenin mbështetës kryesisht me santarve të Shoqërisë Bashkimi, të drejtuar nga Avni Rustemi. Ndërsa goditja me armë që solli vdekjen e tij më 3 mars 1924 dhe njëkohësisht triumfi i opozitës në marrjen e pushtetit me dhunë dhe pa realizuar asnjë proces zgjedhor, do të shërbente si arsye për trazira politike. Për krasit e Avniut, do të quanin vrasjen si tentativ të bejlerve për të ndaluar hovin revolucionar. Për pasoj, ngjarja solli në pushtet qeverinë e opozitës, të kryesuar nga Fanoli. Ndërsa zhvillimet e viteve të mëpasme, do të vërtetonin se pothuaj të gjithë ish antarët e Shoqërisë Bashkimi, do të dilnin hapur si simpatizant apo propagandues të ideve komuniste.
Pas kryengritjes së qershorit të vitit 1924, studuesit kanë vënë re një shtim të interesit sovjetik për Shqipërinë dhe intensifikim të tentativave për të vendosur marrëdhënie diplomatike. Sipas disa dokumenteve sovjetik të arkivit të seksionit të politikës së jashtme të publikuara vitet e fundit, arsyet më kryesore që shtynin bolshevikët rus drejt Shqipërisë ishin të paktën dy. E para ishte pozita e favorshme gjeografike, dhe kjo lexohet në një dokument që komisari i popullit për punë të jashtme, saktësisht ministri i jashtëm Georg Vasiljevich Çiçerin, i ka dërguar Stalinit më 25 korrik 1924, pra rreth një muaj përpara marrjes së pushtetit nga qeveria e Fanolit. Tani duhet të caktojmë një ambasador për Shqipërinë. Biseda ime me përfaqësuesit serb, të cilët më vizituan kur isha sëmur, ma bëri të qartë se çfarë roli serioz mund të luajë ambasadori ynë në Shqipëri. Gjatë acarimit të mundshëm të situatës në një të ardhme të afërt në Ballkan, Shqipëria do të ketë rol shumë të rëndësishëm. Për shkak të pozitës së saj gjeografike qendrore, me çrast do të ketë mundësi të veçanta për zbatimin e agitacionit prej aty në vendet e tjera ballkanike. Misioni ju në Shqipëri do të ketë rol të rëndësishëm për kontakte me Radiqin, me elementë të tjerë opozitar në Jugoslavi, me Maqedonasit dhe me kryengritësit në Greqi, e kështu edhe me lëvizjet që ndodhin në Bullgari. Ndërsa arsyeja e dytë për vendosjen e marrëdhënieve ka lidhje me ngjashmërinë e ideve apo planeve të qeverisë së Nulit për reformat në Shqipëri, të cilat kishin ngjashmëri me ato të ndërmarra nga qeveria sovjetike. Kjo lexohet në rreshtat e një tjetër letre që mban datën 22 korrik 1924, hartuar sërish nga ministri Çiçerin, por këtë radhë për Byron Politike dhe Komitetin Qendror të Partisë Komuniste Bolshevike, ku thuhet se shqiptarët u kanë kërkuar këshilla. Një person i cili është në kontakt me ne mori një letër nga Shqipëria me lutje për t'u dhënë një përshkrim rregullimit shoqëror të shtetit në Bashkimin Sovjetik, me që është e mundshme që reforma e tanishme agrare, të cilën qeveria e re shqiptare ka për qëllim ta zbatojë, t'i ngjajë reformës sonë agrare. Në këtë mënyrë, qeveria e re shqiptare është një hap përpara në politikën e partive të majta fshatare. E gjithë kjo flet për domosdoshmërinë që të pajtohemi me vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Shqipërinë. Por sovjetikët nuk mjaftohen vetëm me vëzhgimin e Shqipërisë nga larg. Ata nisin ta prekin atë edhe nga afër. Kjo sepse në qershor dhe në shtator të njëjtit vit janë dokumentuar vizita të fshehta të misionarëve të dërguar nga Moska. I pari që ishte jugoslav, antari i Federatës Komuniste Ballkanike, ishte dërguar me qëllim për të studiuar gjendjen dhe për të vendosur kontakte me shqiptarët që simpatizonin komunizmin. Në një informacion të 10 gushtit 1924, ai shkruan se në Tiranë ka marrë kontakt me Komitetin e Kosovës dhe është takuar me rreth 15 antarë, përfshirë Bajram Curin. Po kështu, ai ka takuar edhe Bedri Pejanin dhe Konstantin Boshnjakun, të cilët i ka pyetur se sa mundësi kishte formimi një partie komuniste në Shqipëri, duke marrë nga shqiptarët një përgjigje që thoshte se në një kohë të shkurtër ishte e vështirë të realizohej, por ata do të përpiqeshin. Në vitet 1922-1924, sipas dokumentacionit të kohës, shqiptari që preferohej dhe mbështetej më tepër nga Moska del të jetë Zia Dibra, ish-ministër. Kontaktet e sovjetikëve me Dibrën janë forcuar në Vienë të Austrisë, ku dokumentet e deklasifikuara e rëfejnë si një nga informatorët më të besuar të sovjetikve. Në një raport për gjendjen në Shqipëri të datës 13 janar 1924, ndërguar ministrit jashtëm sovjetik Çiçerin, Zia Dibra veç të tjerave shkruan: "E vetmja që na jep shpresë dhe forcë është Rusia, e cila e shpëtoi Turqinë kemaliste gjatë kohës së krizës më të madhe në historinë e saj. Shqipëria duhet të vërë kontakte me këtë fuqi të shëndosh dhe dashamirëse të njerëzimit, dhe me ndihmën e saj morale dhe materiale,
ta siguroi jetën e saj dhe zhvillimin. Dokumentet thonë se tentativat e njerëzve të Stalinit për të vendosur marrëdhënie diplomatike me qeverinë e Fanolit kanë qenë të shumë dëshiruara dhe të shpeshta. Pas kontaktesh të shumta, sovjetikët, pasi binden, qysh në fillim të muajt gusht 1924, emërojnë një ushtarak, Arkadi Antonovich Krakovjeckin, si ministër të tyre në Tiranë. Por ministri sovjetik në krye të një delegacioni do të mrinte në Tiranë vetëm më 16 dhjetor, ku do i rezervohej një pritje e ftohtë. E vërteta thotë se ministrat e Britanisë së Madhe, të Italisë dhe Serbisë, me të mësuar për ardhin e sovjetikëve dhe qëllimin e tyre, kishin protestuar pranë qeverisë shqiptare, duke e akuzuar se po e kthenin vendin në qendër të bolshevizmit në Ballkan. Madje përfaqësuesi britanik kërcënon se nuk do të negociojë ndalimin e përparimit të sulmit Ahmet Zogut në veri të vendit. E trembur, qeveria e Nulit merr vendim që sovjetikët të largohen. Ata ikin 3 ditë më pas, më 19 dhjetor. Një letër e zëvendës ministrit të jashtëm sovjetik, Maksim Litvinov, e përshkruan kështu situatën me delegacionin e dërguar në Tiranë. Të gjithë ministrat me përjashtim të Fanolit, që nga fillimi e kundërshtuan ardhjen e misionit sovjetik. Sotir Peci, antari Këshillit të Regjencës, refuzoi ta pranoi Krakovjeckin dhe qeveria dërgoi te Krakovjecki sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Punëve të Jashtme bashkë me një nëpunës tjetër që ta lusin atë të largohet nga Shqipëria, për çka Krakovjecki u pajtua më njëherë. Në këtë mënyrë, legjenda për ultimatumin ose për ndonjë trysni të veçantë të Anglisë bie në mënyrë absolute dhe përgjegjësia për manjanimin e Krakovjeckit bie mbi vetë shqiptarët. Do të përsëris se informatat që disponojmë i konsiderojmë absolutisht të sakta. Mbritja triumfatore e Ahmet Zogut në Tiranë më 24 dhjetor 1924 shënon fundin e qeverisë së Fanolit. Bashkë me të, largohen përmes portit të Vlorës për në Itali edhe të gjithë drejtuesit e organizatës bashkimi, të njohur si simpatizant dhe propagandues të ideve komuniste. Ata udhtojnë me ndalesa përmes gjysmës së shteteve të Europës, duke u stacionuar përfundimisht në Bashkimin Sovjetik më 8 tetor të vitit 1925. Ndërkohë Fanoli dhe pjesa më e madhe antizogistëve të tjerë u instaluan në Vjenë të Austrisë, të ndjekur pas nga një jehon mediatike e pazakontë. Lufta e tij tani zhvillohet nëpër Evropë. Së bashku me Halim Gjelon, Rizacerovën, Elame Goji, në gjirin e lëvizjes revolucionare kundër regjimit të Zogut për lirinë e popullëve të shtypur, kundër imperializmit dhe fashizmit. Sikur të kishte hequr këmbën së varr, duke shenjuar në historinë e Shqipërisë një precedent që do të përsëritej, po t'i besosh arkivit të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Bashkimit Sovjetik, Fanoli u akuzua edhe për vjedhjen e thesarit të shtetit, edhe se ishte financuar nga sovjetikët. Informacioni që gjendet në këtë dokument të nënseksionit për shtetet ballkanike, hartuar në janar të vitit 1925, thotë: Në numrin e një janarit të gazetës Le Messager d'Athens, botohet informata se qeveria e Tiranës ka një plan për të filluar procesin kundër Fanolit, duke akuzuar për vjedhjen e thesarit të shtetit në një shumë prej 47.000 napoleonash. Është e vërtetuar se Fanoli mori nga Moska 200.000 rubla flori. Në fakt, dokumentet vërtetojnë se shqiptarët nuk kanë pasur ngurrim të kërkojnë sovjetikëve të holla. Një vit më pas, më 4 shtator 1926, në një proces verbal të mbledhjes së Komisionit për Ballkanin,
të byros politike të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Bolshevike, shkruat se është dëgjuar një raport i shokut të për kryengritjen, e cila përgatitet në Shqipëri nga Organizatat e Bashkuara Nacional Revolucionare, Kosovar, Konare, Bashkimi Kombëtar dhe lutja e këtyre organizatave të paguhet si kredit nga 50-60.000. Të grumbulluar në Vienë, emigrantët politik antizogist organizohen me shpejtësi. Më 25 mars 1925, me përkrahjen e Federatës Komuniste Ballkanike, ata themelojnë Komitetin Nacional Revolucionar, njohur shkurtimisht si Konare. Kryetari u zgjodh Fanuli, ndërsa antarët përbënin një konglomerat ku dallonin pothuaj të gjithë ish bashkimistët që nuk shkuan në Bashkimin Sovjetik, antar të Komitetit për Çlirimin e Kosovës, por edhe ish antar të qeverisë së Nolit, si dhe një grupim tjetër që ishin kundër ideve komuniste dhe që i përkiste Organizatës së Bashkimit Kombëtar. Programi Konares parashikonte shpëtimin e Shqipërisë nga tirania e Ahmet Zogut dhe shokëve të tij feudal, vendosjen në një republike të vërtet, kryerjen e reformës agrare dhe rivendosjen e kufive etnik. Me kalimin e kohës, lidhjet e organizatës me sovjetikët shpeshtohen, por këtyre nuk u pëlqente shumë orientimi kryesisht nacionalist i shqiptarve, pasi e shihnin shumë të largët ditën e formimit të një partie komuniste të shqiptarve. Për këtë arsye, në prill të vitit 1927, Kominternin ndërhyn për riorganizimin e Konares, duke kushtëzuar si fillim edhe ndryshimin e emrit të organizatës, që më pas do të quaj Komiteti i Çlirimit Nacional, shkurt KÇN. Me rastin e festimeve të 10 vjetorit të triumfit të revolucionit të tetorit në Rusi, disa nga drejtuesit e KÇN-s, por edhe disa nga drejtuesit e Komitetit të Çlirimit të Kosovës, morën ftesa për të shkuar në Moskë. Në festime morën pjesë Fanoli, Konstantin Boshnjaku, Bedri Pejani, Ibrahim Jakova, Lano Borshi, Omer Nishani dhe Qamil Bala. Sipas një dëshmie të Ibrahim Jakovës, marrë në vitin 1962 nga sigurimi i shtetit, shqiptarët janë pritur për disa minuta edhe nga vet Josif Stalini. Ndërsa Fanoli i ka deklaruar gazetës Pravda të datës 4 nëntor 1927 se ishte ma gjepsur nga ato që kishte parë në të parin shtet të punëtorve dhe fshatarve, të cilin e pret një e ardhme e madhe. Por edhe pse Fanoli kthehet i frymzuar nga Rusia komuniste, edhe pse ai i parashtron Komitetit Nacional Revolucionar një platformë të marrë në Moskë, edhe pse shkruan disa vargje me nën tekst bolshevik, faktet thonë se pas vizitës në Bashkimin Sovjetik, Noli humbi shumë nga entuziazmi i ideve bolshevike. Ndërkohë, në Bashkimin Sovjetik të Stalinit, vazhdonte fabrikimi i kuadrove komunist shqiptarë nga kontingjenti antarve të ish shoqërisë Bashkimi apo Komiteti i Kosovës, të arratisur qysh në vitin 1924. Më aktivët ndër ta ishin Ali Kelmendi, i qetës së Bajram Curit, Lazar Fundo, Tajar Zavalani dhe Demir Godelli të shoqërisë Bashkimi, Mafuz Laze dhe Riza Cerova të Komitetit të Çlirimit Nacional dhe Koço Tashko e Sejfulla Maleshova si besnik të Fanolit. Në gusht të vitit 1928, këta formuan grupin komunist shqiptar në Bashkimin Sovjetik, duke zgjedhur një komision të përgjithshëm të përbër prej Tajar Zavalanit, sekretar, dhe Sejfulla Maleshovës, Lazar Fundos dhe Selim Shpuzës. Por grindjet dhe mosmarrveshjet dhe në përgjithësi aktiviteti i grupit nuk i kënaqi totorët sovjetik. Kështu, në vitin 1930, me porosi të Kominternit, grupi komunist i shqiptarve në Bashkimin Sovjetik u shpërbë. Ata u këshilluan që jetën e komunistit ta bënin nëpër parti të ndryshme komuniste. Të xhelozuar nga krijimi i grupit komunist në Bashkimin Sovjetik, edhe drejtuesit e Komitetit Çlirimtar Nacional me qendër në Vienë vendosin të themelojnë edhe ata një grup komunist.
Statusi i grupit nis të formulohet në shtator të vitit 1928 dhe përfundon gati një vit më pas. Në këtë kohë regjistrohet edhe ndihma e komunistit bulgar Gjergj Dimitrov, i cili shkon një hap më tej duke përkrahur idenë e krijimit të një partie komuniste shqiptare në ilegalitet, ku të përfshiheshin të gjitha grupet dhe organizatat. Është interesant fakti se njeriu i përzgjedhur për të nisur punën dhe kontaktet për krijimin e kësaj partie ishte Hasan Ramuhito, një personazh pak i njohur, por shumë i vlerësuar mes shqiptarve që simpatizonin idet komuniste. Fanoli i braktis përgjithmonë idet komuniste në vitin 1931, sa duket, ai ndihej i lodhur nga grindjet dhe divergjencat mes krerëve të Komitetit Çlirimtar Nacional, për më tepër që gjendja financiare e organizatës kishte falimentuar. Fanoli mbërrin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në maj të vitit 1930, duke vazhduar të shfaq lart e poshtë idetë e tij revolucionare, por me kalimin e kohës, teksa sheh zvoglim të mbështetjes dhe popularitetit, ndryshon mendje. Një vit më pas, në një intervist për një media, pyetjes se nëse e përkrahte bolshevizmin, ai i përgjigjet se e tëra ishte një shaka dhe asgjë më tepër, dhe se të gjithë në Europë e bëjnë këtë. Ne nuk e inventuam, nuk e çpikëm patriotizmin shqiptare, e gjetëm. E vetëma gjë që bëmë është që atë patriotizmin që ekzistonte midis shqiptarëve u përpoqëm ta organizojmë, ta kanalizojmë. Vetëm atë gjë bëmë.